Çfarë do të ndodhë me Shqipërinë deri në vitin 2030? Parashikimi i saktë të ardhmes është i vështirë, por disa trende dhe projeksione mund të japin një ide të qartë për atë se çfarë do ndodhi me Shqipërinë deri në vitin 2030. 1. Integrimi në Bashkimin Evropian. Një nga qëllimet kryesore të politikës së jashtme të Shqipërisë është antarësimi në Bashkimin Evropian. Procesi i integrimit është në zhvillim sipër dhe me përparimin e reformave, Shqipëria mund të arrijë një moment vendimtar drejt antarësimit deri në vitin 2030. 2. Zhvillimi ekonomik. Shqipëria pritet të zhvillohet ekonomikisht me përmirësim në infrastrukturë, rritje të turizmit dhe modernizim të sektorëve kryesorë si bujësia dhe energjia, demografia dhe migracioni. Shqipëria po përballet me sfidë demografike, përfshi plakjen e popullsisë dhe migracionin e vazhdueshëm të rinjve. Zhvillimi urban. Qytetet kryesore si Tirana dhe Durrësi pritet të vazhdojnë të zhvillohen dhe modernizohen me projekte të reja infrastrukturore dhe përmirësim të shërbimeve publike, arsimi dhe teknologjia. Shqipëria pritet të investojë më shumë në arsim dhe teknologji, me synim përmirësimin e cilësisë arsimit dhe adoptimin e teknologjive të reja që do ndihmojnë në zhvillimin ekonomik dhe social. Ndryshimet klimatike. Si pjesë e përpjekjeve globale për të luftuar ndryshimet klimatike, Shqipëria duhet të përballet me sfida si menaxhimi i burimeve ujërore dhe energjia e rinovueshme. Këto janë disa nga mundësitë dhe sfidat që Shqipëria do përballet deri në vitin 2030, por natyrisht shumë faktorë të tjerë mund të ndikojnë në zhvillimet e ardhshme.